Përse jam gjithnjë e lodhur? Është një pyetje që shumë nga ne kanë bërë në ndonjë pikë të jetës së tyre. Ka të paktën 7 arsye që ndiheni të lodhur më shumë se zakonisht. E para është mungesa e gjumit. Jo mjaftueshëm gjumë ose edhe ndarja shumë vonë mund të shkaktojë lodhje. Është e rëndësishme që të merrni gjumin adekuat brenda ditës. Përndryshe mungesa e gjumit mund të shumë shpejt akumulohet. Stresi mund të jetë një nga arsyet e tjera përse i ndjeni këto simptoma. Zakonisht, vetëm duke qenë dhe mbel, ose nga mungesa e prioriteteve tuaj, përgjegjësitë të tuaja mund të rriten, dhe rezultojnë që një person të ndihet i stresuar. E treta, është ushqim jo balancuar ose i pashëndetshëm. Ushqimi që ju hani e afekton trupin tuaj. Në fakt në çdo pikë të ditës, qelizat në trupin tuaj janë duke u zëvendësuar, dhe kualiteti dhe kuantiteti i ushqimit tuaj mund të bëjë dallimin ndërmjet dyqanit i freskët dhe dyqanit i lodhur. E katërta, të jeni të dehidruar. Dehidrimi ose mungesa e lëngjeve në trupin tuaj mund të jetë me shumë gjasa arsyeja e këtyre simptomave. Uji përbën pjesën më të madhe të trupit tonë dhe mos patura mjaftueshëm lëngje në trupin tuaj është një arsye tjetër shumë e madhe e të shkaktuarit lodhje. E pesta është trupi që rritet. Varësisht nga mosha juaj, kjo mund të jetë vetëm një shenjë e trupit tuaj që po rritet. Dhe përdorur më shumë energji se sa jeni mësuar, rezulton në ndjenjën tuaj të lodhjes. E gjashta, ushtrimi i tepërt ose puna e tepërt. Qoftë ajo në shtëpi ose në punë, e bërja e diçka te i mase, mund t'ju bëjë të ndjeni sikur nuk keni energji më pas. Ose në këtë rast, sikur jeni gjithmonë të lodhur. E shtata, smundje ose nxehti. E kaluara shumë kohë në vende të ngrohta ose të lagështa mund të jetë shkaktar i ndjenjës së lodhjes. Ose po mund të jetë edhe ndonjë smundje që ju ende nuk e keni diktuar, që shkakton trupit tuaj mungesë energjie dhe kështu ju bën të ndjeni të lodhur. Nëse keni ndjenjën e lodhjes kronikisht, atëherë është ide e mirë që të vizitoheni te mjeku dhe të flisni në lidhje me këto simptoma.